Pra shikues të ndëruar, vazhdoni dhe më tutje të qëndroni me emisionin e pas mëngjesit. Në fakt, kemi ndjekur kështu blokun me këngë fetare për hir të ditës së premte, ndërkaq në vazhdim do të fokusohemi me rubrikën e radhës që ka të bëjë me të ftuarin për ditën e sotme. Edhe tema e cilën do të diskutojmë është një temë mjaft e këndshme, një temë mjaft e bukur. Gjithashtu do të fokusohemi në aspektin fetar, pasi jemi në prag të festës Kurban Bajrami, do të diskutojmë për haxhin dhe për kurbanin. Pra, tema e cilën do të diskutojmë është esenca e haxhit dhe kurbanit si obligim që na ofrojnë tek Allahu. Është privilegj dhe kënaqësi që sërish të kemi të ftuar në emision magjistrin, njëkohësisht edhe që ka vazhduar për doktoraturën për shkenca islame, Migjit Osmani. Përshëndetjem, selamet. Mirëse gjithë, faleminderit që më dhatë mundësinë që të shpjegoj ditë tre fjalë rreth kurbanit dhe haxhit dhe esencës së saj. Në fakt është privilegj ynë që të të kemi sërish këtu për të diskutuar për çështjet të cilat do të diskutojmë. E theksova më herët që pasi që jemi në prag të festës Kurban Bajramit, ku njëkohësisht është, në fakt kur, është koha e haxhit si hyrje, pra mund të na thoni diçka në lidhje me domethënien e fjalës haxh. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin was-salatu was-salamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa qala Allah tabaaraka wa ta'ala fi kitabil karim, bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kawthar fasalli li rabbika wanhar inna sha'nika huwal abtar. Sadaqallahu alazim. Falemderimet dhe lavdrimet i takojnë vetëm Allahut fuqiplot, Allahut të gjithdijshmit mëshiplotit, Allahut i cili na dalloi nga të gjitha krijesat, na bëri pjesëtar të fesë së vetme, të ummetit më të lavdëruar, të pejgamberit më të dashur të çmuar Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Salavat për zemrat ja dërgojmë njerëzit më me ndikim në historinë njerëzore e vulës së pejgamberëve, ai është Muhammed alaihi salam, familjes së tij, shokëve të tij dhe të gjithë atyre të cilën e ndoqën në rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Edhe njerë ju falemderoj që më dhatë rastin të shprej disa fjalë rreth haxhit dhe kurbanit të cilët janë në prag të festës madhështore islame. Haxhi dhe kurbani janë obligimet të ngërthyera me njëra tjetrin të cilët do të realizohen të i themi në ditën e hanë me 12-in, ku është ditë e pare kurban Bajramit. Termi haxhi në kuptimin etimologjik do të thot vizit, do të thot cak, do të thot qëllim. Ende më bukur të i themi, do të thot vizit e një vendit të caktuar. Dërsa, në atë terminologjik, një librat klasike të fikut në atë terminologjik, mund të gjem vizita në kohë të caktuar, në vend të caktuar, dhe me veprime të caktuara. Etash, kjo është terminologjikisht çështja e haxhit. Haxhi nuk do të ndalem unë gjatë këtij misioni, nuk do të hyj në detajet e haxhit në aspektin e jurisprudencës islame, si ajo se çka e prishin haxhin, çka janë kushtet e haxhit kështu me radhë. Jo, vetëm esenca, më mi shkurt e qartë me thënë aspektin e mbrendshëm të haxhit dhe të kurbanit, atë do të mundohem ta shpjegoj. E kemi shumë të qartë se bota të cilën jetojmë ne është e përbërë prej shumë organizatave, institutëve të ndryshme, institucioneve të ndryshme, gjëra të ndryshme të mëdha, firma të ndryshme kështu me radhë. Çdo firmë, organizatë kështu me radhë kanë në vit një mbledhje e cila është e zakonshme dhe shumë e madhe. Kjo është normale, qoftë e Bashkimit Evropian apo të OKB-së kështu me radhë. Për shembull, kohën e fundit ndodhi G20-a disa javë më parë, edhe vjet ndodhi. Më thonë, organizimet e mëdha kanë një tubim vjetor. Këtë edhe Allahu Xhelaluhu ka bërë obligim muslimanëve për të takohen në vit një herë. Që të zbërthejnë problemet, që të shqyrtojnë problemet e kështu me radhë. Pra, krahas haxhit, krahas obligimit vertikal, rob dhe zot, ka edhe atë hikmetin apo e dobin horizontale që është mesin e njerëzve për shqyrtime. Sufiu, një tarikatit shumë të njohur, të halvetiu, i cili është Sejid Jahja Shirvani, në librin e tij Shifaul Esrar, i cili është përkthyer në gjuhën shqipe nga profesor janë shumë i respektuar Ahmetin Izeti, Sekretet e Sufiut, aty e potencion haxhin, atë fjallën haxhin, diçka e shpikon shumë bukur, ku thot,
Fjala haç është e përbërë nga dy shkronja, dhe shkronja gjë e fundit është me të gjitë, më thënë, përforcuar, pra një kosë që bëndë tre. Shkronja parë, hëja, simbolizon butësin, hilmin, pra butësin. E që në atë shpjegimin e mbrendshëm do thotë, o Zot, ne kemi mëkate, ne kemi vajtje të ndryshme, ti me butësin dhe mëshirën tënde, na i falë neve këto. Pra kjo është një shpjegim shumë i bukur nga Seyyid Yahya Shirvani. Haxhi, në aspektin e jashtëm kur e shohim, çdo kush ma gjepset me energjinë e saj. Për shembull, i shohësh të gjithë njerëzit të veshur të njëjtë. Kjo është madhështore. I pasuri, i varfëri, nuk mund të dallosh atje. Po ta kishë dhënë Allahu me të veshesh me rrobat të lira, dikush do të veshë më bukur, dikush më keq. Jo, të gjithë të njëjtë. Të gjithë një kostum. Mandej, nuk ka dalluar aspektin e obligimeve gjatë haxhit. Çdo kush e ka të njëjtët obligimin e vet. Pra kjo është ajo aspekti esencial i haxhit. Kurse për kurbanin në fjalë, do të bisedojmë pak më vonë inshallah. Po, në fakt të përmendëm çështjen e haxhit, është obligim fetar apo vetëm një vizitë e vendeve të shenjta? Po, me të vërtetë është një pyetje e këndshme. Haxhi në fakt është një vizitë të cilën Allahu xhaleshan neve na ka bërë obligim. Me fjalë tjera, është kushti pest i islamit. Pra, nuk është një vizitë thjesht turistike, të shkosh në Mekë, apo të themi edhe në Medine, të vinsh pa asnjë vlerë islame. Jo, nuk është ajo. Është obligim kuranor, direkt në Kur'an. Asaj ne i themi, ka tjetë të budve, ka tjetë dilale. Pra, argumenti prejer, më urdhët të prejer, farz që i kemi. Ajetet të cilë flasin rreth haxhit, kemi të shumë të në Kur'an. Me dhe të kemi të shumë. Bile dhe sure haxh kemi në Kur'an. Pra, 114 kapitina ka Kur'ani, njërë nga to emërohet edhe sure të haxh. Ajetet të bushme kemi, hadithet të shumë të kemi. Unë do të potencoj disa ajetet të ketë shije edhe programe. Për shembol, Allahu Gjellëshan në surat Al-Imran, ajeti në numër 96, thot, Bismillahirrahmanirrahim, inna awwala baytin wudi alin nas, lillezi bi Bekkete mubareke wa hudan lil alamin. Me të vërtet, ne e ndërtuam, inna awwala baytin wudi alin nas, ne e ndërtuam shtëpin e par në Bekke. Pra, xhamin e par në Bekke. Bekke është një emri shumë i vjetër i Mekës, ashtu përmendet në Kur'an. Pra ka për qëllim Mekën, të cilën është dobishëm për njerëz dhe udhërrëfyes për njerëz. Si Mekë udhërrëfyes për njerëz? E ka atë hikmetin e vet dhe atë dobin e vet vizita e haxhit. Ajet tjetër, i cili në bën obligim neve haxhin është më një më poshtë ajeti në vim sures Al-Imran ajeti 97, ku thotë: "Fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim." ومن دخله كان امنا ولله على الناس حج البيت من استطاع اليه سبيلا ومن كفر فان الله غني عن العالمين ku në përkthim do thotë fihi ayatun bayyinatun maqamu ibrahim ne të është mekami ibrahim ومن دخله كان امنا dhe kush hin në të pra në atë vendin në tokat e shenjta është në sigurt është në duart e sigurta sigurta këtë Allahu direkt na thot neve dhe pjesa ajetit ku na bën obligim neve në haxhin. Walilla an-nas hijjul bayti min istata'a li sabila. Dhe kush ka mundsi që ta kryej haxhin, pa ta marrat udhtim me kushte të tjera që janë brendisë së saj, ta kush ka mundsi ta bëjë atë, le ta bëj. Dhe vazhdon ajeti tjetër, wa man kafara fa inna Allaha ghaniyyun 'anil 'alamin. Dhe kush e mohon këtë, s'ka nevojë haxhi, s'ka çka duhet, e mohon këtë Allahu vetë, dhe kush e mohon këtë, nuk ka nevojë Zoti për ibadetin e atij. Me fjalë tjera, Allahu ka, Allahu i madhërisëm, nuk ka nevojë për ibadetin tonë. Nëse unë si miqit nuk e fal namazin, nuk agjiroj, çka nuk i bëhet asgjë islamit. Vazhdon musliman, ka musliman shumë të mirë, ka edhe njerëz shumë të mirë. Unë veten e humbi, si ata që janë të humbur. Prandaj ne kemi obligim që ta mbikëqyrim veten tonë, ta mbajmë në rrugën e Zotit, të cilët i cili është obligim, është udhërrëfyes, pra Kurani është udhërrëfyes për ne. Që ne ta rregullojmë jetën tonë, qoftë aspektin horizontal, pra rrob dhe aspektin horizontal pra mesin e njerëzve dhe vertikal rrob dhe Zot.
Të shtemi dhe një ajet tjetër, ku Allahu Gjellëshan o sotë Bekara ajeti 197 thot, El haqë është hurma aluma të thëman faradha fi hinë el haqë, fa la warafetha, wa la fusuka, wa la gjidale fil haqë. Dhe vazhdo në ajeti më pas, mës bëhëm tepër me arabishtë. Vazhdo në ajeti ku thotë, haqë është obligim për ju në muajt e caktuar. Dhe duke qenë në haqë, duhet të keni kujdes, Allahu thotë, të largoni nga bashkëshortja, atë, nga bashkëshortja, në atë kuptim, të mës bëni grindje, dhe çoroditje, pra të mos bëni ngrindje në Mekë duke qenë haxhi. Dhe thotë, çka punoni nga e mira, Allahu e di atë. Wa ma taf'alu min khayr ya'lamu Allah. Dhe çka punoni të mirë, Allahu e di këtë. Wa tazawwadu fa inna khayra zadi at-taqwa. Dhe furnizohuni, me mirësi. Furnizohen. Pra ku do të shkosh në haç apo edhe në haç duke qenë furnizohu me mirësi. Fa inna zata taqwa, dhe mirësia më e madhe është takvaja. Ky termi takva gjithmonë na del përpara neve. Qofte namazi, qofte agjërimi, qofte haxhi, më pas të shumë ajete tjera, gjithmonë takvaja na del përpara. Termi takva është sipas me që të kam shumë të lezuar, po ti themi. Termi takva do të thot sinonim i njëriut të cilin Allahu Gjeleshanu e kërkon si tjetë. Pra, i devotshëm. Allahu si kërkon, ti je ashtu, asa i thani takva. Pra, Zoti si e kërkon. Dhe ne do të mundohme maksimum të japim kontributin ton, energjin ton të harxhëm për hirë të Zotit, me urat e Zotit, që të arim galën e takva lëkët. Kjo është e tëra. Po. Do më thënë, pasi që e pam që haqë qenë ka obligim fetar në pas të jurisprudencës islame, sa herë një musliman duhet të kryej këtë obligim? Është mi të përtecoj edhe nga hadithet e pejgamberit sallallahu alejhi vesellem në lidhje me haqë, të cilët janë burim të shëriatit. Pejgamberi sallallahu alejhi vesellem ka thënë hadithet të shumë të rreth haqët, ku njëra nga ato është shumë me shkurët, i themi pra, është potencuar në mesin axhallave, ku thotë, Bunja l-Islamu ala khamsin shahadin la ila ila Allah wa inna Muhammad Rasulullah wa iqami salat wa itai zakat wa l-hajj wa saumu Ramadan. Thot, Islami është ngrit në 5 shtylla. Islami është ngrit në 5 shtylla. Në dëshmin se nuk ka Zot tjetër përveç Allahut. Dhe se Muhammedi s.a.s. është rob dhe i dërguar i ti. Në faljen namazit, në dhenjen zekatit, në agjerimin dhe në haqin. Tash, nuk është e tëra Islam. Shahadeti. Shahadeti është qëllë si islamit, ma të hynsh në islam dhe del në islam. Hynsh në islam. Nuk është e tëra namazin në islam. Nuk është e tëra zekati, agjerimi dhe haqi. Nëse e bon vetëm atër, nuk është e tëra islami. Për nga me dhe se sem dhe islami ngrihet në bikta. Pra, të pes kushtë si t'i plotësysh, atër mund të nisish të bisedosh për qështet e islamit. Kjo është e esenca kryesore. Mandi, thot për nga me dhe se sem, el haqë me brur lejse lehu gjizan illa gjenne. Thot, haqë të pranuar, nuk ka shpërblim qëtër posë gjennetit. Sa bukur, hadithit. Hadith qëtër, a i cili këthejet nga haqë, që i ka bërë ritualit si që duhet, e ka dhenë maksimumin e vetë, këthejet si kur me linë nga nëna, pra atë qëllimin e ka shpërlarë, nga pamëkate, pikërisht. Këto e në shumë hadithit të cilët neve në inkurajnë që të kryim sa më shpejt haqin, edhe pse jemi të ri. Ata që le pyetet ju thënë se sa herë është obligim të kryet haqi, pejgamberi sallallahu alejhi vesellem në një hadith të parashtruar, pra një pyetje të parashtruar nga Akra bin Habith, ai Akra i thot, ja Resulullah, thot, sa herë e kemi obligim haqin ne? Sa herë kemi obligim? Pejgamberi sallallahu alejhi vesellem nuk jep përgjigje, riheshtur. Ja Resulullah, sa herë të pyeta diçka, sa herë kemi obligim? Përsëri riheshtur. Përsëri thotë, ja Resulullah, nuk e se nuk kuptove, sa herë është obligim për ju haxhin? Dhe kthehet pejgamberi sallallahu alejhi vesellem, shikoj thotë. Haxhi, nëse e them unë po, është obligim çdo vit, atëherë u bëhet farz çdo vit, si haxhi Ramazanin që e kemi, është farz çdo vit. Atër u bëtë obligim juve, por nuk e thash po.
Andaj, mos pyet një shumë, kjo është një urtësi tjetër, e në nënvizoj po është, mos pyet një shumë se popujt para jush, pra para për një mëllë sesem popujt, janë shkateruar duke pyet tepër. Pse është kjo, si është kjo, pse si gji atë këtë. E shumë edhe në mesin njerëzve ku jetojmë ne. Neve si teolog na pyetin detaje, detaje. Kur e sheh nuk e praktikon atë. Mi pse na lodhësh neve? Pyeta, është kjo obligim? Po. Nëse e bën më, nëse se bën përgjegjësi ti ke përpara Allahut. Ne kemi si obligim që ta plasojmë, ta transferojmë atë mesazhin e Kuranit dhe mesazhin e pejgamberit sa selam, mesazhin e Islamit tek populli. Ti e praktikon apo nuk e praktikon është përgjegjësia jote. Me rëndësi është ta dish, obligimi jonë është ta tregojmë. Dhe kjo është. Dhe thot, haxhi është një herë farz në jetë. Kjo është shumë e rëndësishme. Një herë farz është. Pas asaj që bëhen, është nafile. Qëllimi im nga kjo mision, më thënë, mos të nxirret se një herë të shkosh në haxh dhe më shko. Jo, jo. Shko. Një herë ke farz. Një herë ke patjetër me shku. Me pat dert, siç i themi ne, që duhet me shku në haxh. Këta kesh të dertë, këta kjo obligim. Obligimit kryesore të haxhit pak të ndalim, është pasuria, shëndeti, këta janë. Musliman të jesh e kështu me radhë, pra, këta janë obligimit e thjeshta. O ma kryesore se është pak edhe çështje ekonomike këtu. Nëse kemi një buxhet të vogël për haxhin, atëherë do të kryhet. Ajo që tash do të më të nxjerr një mesazh jo nga librat, flas nga zemra, se vin nga populli. Shumë veta nuk e bëjnë haxhin me një sinqeritet të thellë, them. Nuk e bëjnë haxhin se bëjnë para haxhit para se më shkon haxh organizime të shumta me harxhime të mëdha ekonomike, pasi të kthehen nga haxhi me organizime shumë të mëdha ekonomike dhe sjellin tesha kështu me radhë, do të thonë disa mijë euro harxhitet atje, unë ti themi për gjatë kota. Për organizim. Po, për organizim. Nuk ka nevojë për tesha. Ti kur do të kthehesh nga haxhi, sjelle mesazhin e Islamit. Sjelle sinqeritetin e Ebu Bekrit e Siddik, radiallahu an. Sjeli drejtsin e Omerit, radiallahu an. Sjeli butësin e Othmanit, radiallahu an. Sjeli edhe moralin apo zgjuarsin e Aliot, radiallahu an. E kështu me radhë, e sahave tje. Atje shkon të vizitojsh vend ku a shkel këmba e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Pra dhe ti mund të kështë shkel në aty ku a shkel pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Edhe sahabët e kështu me radhë. Sjeli atë mesazh. Kur do të shohin njerëzit e tjerë vërtet të kenë lakmi, pra kështu do të jetë një haxhi që kërkohet. Pra vizita e haxhit është mesazhi komplet i misionit është kjo nga unë. Vizita e haxhit të vizitohet pronari i shtëpisë, jo shtëpia. Pikrisht. Pra, më thënë, kjo është të gjitha librat këtë e shoh. Pronari në shko vizito, se për qabjan, qabjan është qabe. Është një gur, do të bisedojmë edhe për qaven. Është një gur, i ndërtuar, disa herë është rindërtuar, edhe pas pejgamberit sa disa herë është rindërtuar. Është nuk ka diçka për të çudit ajo. Por qëllimi, niyeti. Pronari i qabes edhe i vendeve është Allah i madhërisëm, të cilin e kemi edhe me vete. Por atje është pak çështje historike. Po. Edhe diçka të bisedojmë, po. Është një ngjarje të cilën mund prekën shpesh herë. Në për libet e tasawufit, pas që e doktorim për atë, si që është Kitabu Luma, Ebu Sarraqet Tusit, apo Abdul Kerim el-Kusheirit, el-Risale, fi tasawuf, që kanë është, apo e Tarruf el-Kelabazi, që kanë është, edhe shumë libet e tjerë, e Imam Ghazaliut, e kështu me radhë, është potencohet një ngjarje e Abdullah ibn Mubarekut. Në ndëgjëm e vëmendje. Abdullah ibn Mubareku është një sufi, shumë i madh, pa njëri një hoq i madh. Ka pas edhe para, ka qenë edhe pasu. Ai ka vizituar disa herë haxhin. Ka pas para, ka vizituar farz ku e ka pas edhe disa herë. Nga Merv, një vend që e të Merv, se Merkande dhe që është, nisën me shokët e vetë, me të karavanin e vetë për në haqë. Disa javë ka shku, disa muj ka shku, dhe disa të mërin që atje në haqë. Në të meke. Në mes të rrugës, ndalet po pushojnë. Dhe atje, e shef një nën, e ka marrë një shpens të ngordur. Abdullah ibn Mubarek e shef, se pushojnë, kur e shef një nën, para se mi hinje me një fshat,
e shenjë nënë duke ka marrë një shpenzë dhe vrapon. E ndalën atë nënën. Pse vraponi? Çka është puna? Ma thëtë, sa që e sho edhe shpenzë është e ngordhur. Ju, a keni të hanë diçka? Thëtë, jo, ne nuk kemi të me ngrënë asgjë. Si nuk keni asgjë? Thëtë, edhe shpenzën e ngordhur e hajni. Thëtë, jo, nuk kemi asgjë. Jo vetëm une, po edhe këto shtëpi që janë në çaj shef, edhe ato s'kanë me ngrënë. Abdullah ibn Barak e pyetën shokëve, sa kemi para dinar në atë kohë, për të 1000 dinar. Ndaj 20 dinar për të kthyer prap. Tjerët edhe të gjithë pasojë tjetër e pa këtyre, shpërndava këtyre. Dhe u shpërndan asaj nanës dhe asaj familjes së lagjit që s'kan pasur pasuri. Dhe u thot shokëve, për stimet s'kemi haç. Mendoj se kjo ibadet është eftal min haç, më i rëndësishëm, më i vlefshëm se haçi, po për këtë moment, jo për herë, vetëm për këtë moment. Nëse Abdullah ibn Barak u kthehet me shokët e vet. Edhe bën disa vizite në për vendet e të rëndësishme të Islamit, të tokave islame, disa hoxhallare viziton, dhe kur kthehet barabar me ato haxhilerë që erë. Nuk kupton, ato që kanë shku, ki vetë e bën këtë të mirën dhe kthehet. Edhe kur takohet me ato haxhilerët, thotë: "O Abdullah ibn Barak, po shumë faleminderit që më ndihmove mua në Arafat." Në atë mëjlis që kanë qenë. I thët njëri, dhe qëfar Arafati, thët, po nuk kam qenë në haqë. Thët, sipe nuk ke qenë në haqë, kiti ke qenë në haqë. Kjetëri i thët, po, për linje se në Arafat kanë dimu të, ty, për edhe mua më kanë dimu në Mina, këmi qenë. Po edhe a qitët edhe mua më kanë dimu në Tavav. Thët, o bura, thët, gabimini jo. Gabimini, thët, jo nuk kam qenë në haqë, qëfar haqë, thët, unë më ka këthi me një vend, me shokët, ja, kam dëshmitar qërë. Dhe qohët nga i vendi, thët, ju, këto që thënë, ju nuk kam fjallë, to, unë s'kam qenë. Kthehet, fal namazin e acis komplet, që siç është me vitër me kit. Dhe ble me flet. Aty shef një ëndër të sinqert, anë të drejtë. Edhe Allahu xhelle shanu i thot. Kjo është mesazh shumë i bukur. Mirësinë që u ke bër asaj nënës që i ke bër mirësi edhe të qerve që u ke bër atë mirësi, Allahu xhelle shanu ka dërguar melek në formën tënde në haç. Dhe pra të kam pa aty në atë formë, subhanallah. Më thënë, kjo është një mesazh tjetër se kemi edhe obligime tjera, posa asaj 20 herë të shkosh në haqë. E ki kryo obligimin, edhe disa herë nga dëshira, okej, okay, ama jo 20-25-30 herë, se ka njofë njërës ka 30 herë që janë shkuar. Nuk, unë se shofë të arsyshëm. Okej, okay, dëshira është në flak, shko 30 herë dhe 60 herë shkuar, dhe 300 herë shkuar, nuk është problem, as pak. Ama ka diçka tjetër, atë që do të them. Kjo është Abdullah ibn Mubarak. Më thënë, kjo është një mesazh më i bukur. Po si mundet, kjo është ngjarje, jo nuk është ngjarje. Është e vërtet. Allahu xhalla shan thot: "Inna Allaha ma'a alladhina taqaw wal ladhina hum muhsinun." Ajeti shumë i bukur, ajeti shumë i qartë. Inna Allahu është me të devotshmit, inna me të taqaw, me ata që bëjnë mirë, wal muhsinun. Dhe që janë bamirës, ti bën mirë, Allahu është me të gjithmonë. Kjo është mesazh shumë prekës për mua, po. Po, edhe fakti edhe tregimi ishte, fakt historia ishte edhe shumë interesante. Kalojmë tash shkurimit të çështja historikut. Flasim pak për historikun e haxhit, besoj është e rëndësishme edhe për masën që ta kuptojnë. Haxhi është i ngërthyer më tepër me historinë e Ibrahimit alayhiselam. Pra në fakt të themi haxh çdo fe ka haxhin e vet. Me ritualet të ndryshme, vizitat të ndryshme. Pra, rituali i haxhit është pjesë përbërës e çdo fesë. Ashtu edhe Islami e ka atë. Ibrahimi alayhiselam, kështu të themi diçka, kur i lexojmë ngjarjet apo rastet e pejgamberëve, këto nuk janë gaçka, nuk janë prallla këto. Këto i kemi edhe në Kur'an. Për shembull, ta hapin shkruesit të surën Hud, ajeti 120, tregon se ngjarjet e pejgamberëve janë të vërteta. Gjithashtu surët Jusuf ajeti 111, ngjarjet janë të vërteta dhe përforcimin e zemrës. Pra, ai rasti i pejgamberëve është për përforcimin e zemrës, të nxjerrim mësim ne. Do të thënë, këta janë ato qëllime kryesore. Edhe Ibrahim alayhiselam ka dhënë, si ti themi, është një pejgamber nga Ulul Azm min ar-Rus, është një pejgamber i rëndësishëm për historinë e të tre feve, edhe krishterëve, edhe jotive, edhe të muslimanëve islamit. Shkurt e qartë, kjo është një histori e ndodhur para 20 shekuje para erës sonë. Pra,
histori pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, Ibrahim alajhi wasallam shumë e bujshme, por ne ta marrim vetëm atë segmentin e haxhit. Ibrahim alajhi wasallam ka pasur dy bashorte, Sarën dhe Haxherën. Më parë ka lind me Haxherën Ismail alajhi wasallam, më vonë me Sarën Isakun alajhi wasallam. Gjelozia në mesin e bashorteve, Sarës dhe Haxherës, obligohet Ibrahim alajhi wasallam që ta nga ana Allahut që ta merr Haxherën ta ta largoj nga vendi ku ka jetuar. Allahu xhaleshanu obligon ta erdhë urdhëron që ta dërgoj deri në Mekë me një shkretir. Pra në Mekë ta mendoni asgjë s'ka, vetëm shkretir dhe nxehtësi dhe plumb. E merr Haxherën bashortën me fëmijë që je gjinjë ka dhënë Ismail alajhi wasallam, disa muaj ka qenë, muaj. E qon deri në Mekë në shkretir dhe elen mes shkretirës. Dhe kthehet. Haxheri thot vetëm pak. Thot çka më lëmë këtu? Asgjë s'ka. Po çka të bëj thot? Nuk jep asnjë përgjigje, se i djeg në zemër se ashtu Zoti e ka obliguar. Thot ja Ibrahim thot un këtu tri vet me këtë djalin Ismail alajhi wasallam. Thot nuk jep asnjë përgjigje, se përsëri them ka dhimbje shpirtërore. Vetë nuk ka dësh, po Allahu është që ka obligu. Dhe përsëri thot, ja Ibrahim, thot, më shpjegoj diçka, më thuaj diçka, pse tri u këtu kot? I thot Haxherja, a është urdhë nga Zoti? Kthehet Ibrahim alajhi wasallam, po është urdhë nga Zoti. Atëherë, ai është më i miri që mund na mbikëqyrë neve, që na shikoj, që na sheh neve, që na ndihmoj neve. Thot lirisht mund shkosh. Shkosh e bashkëshortë. Subhanallah. Sot nëse me vetur të lash bashkëshortën dikun dhe kthehesh, është të bëjë, nuk mund të është të jashtëzakonshme, nuk mund të ndodhë dhe gjithë tjo. Më thënë, ama ja që historia ka të tjo. Edhe pasi kthehet Ibrahimi a.s. Haxheri nisën të qaj Ismail a.s. Se shënë fëmijë i vogër ka qenë. Nisën të qaj, s'kanë asgjë për të ngrënë, e kanë hargjitur atë që është, që kam pasër pak me vete. Dhe vrapon nga kodrina në Safa, në kodrina në Merve, di kodrina të vogla e ato, nga Safa në Merve, për me gjithë diçka. Po me gjithë diçka për me ngrënë, kur s'kam pa asgjë. Dhe 7 herë vrapon gjatë majtë. Dhe 7 herë, ku sot haxhiler të bëjnë atë sajnë me Safas dhe Merve, 7 herë, 4 herë, 3 herë. Dhe kur e shë të Ismail a.s. aty boron të këmbët e Ismail a.s. një ujë. Dhe frikohet që të mos ja merë ujë djalin e vetë, thëtë zem, zem, ndalo, ndalo ujë të ti thëtë. Dhe nga, këto, nga këtu linden edhe buron, pra, emri ujë të ti zem, zem. Më pas, kur ka ujë në shkretir, pra, formon o azat e kështu më ratë lumejtë, vini dhe pëllumbat edhe gjelbrimi e kështu më ratë. Edhe fisi Gjurhum e shë, Haxher, pa e shon shpenzët i shon atje, edhe afrohon dhe i thon Haxheres, a mund edhe ne të jetojmë, se pas ka ujë këtu. Thot, po, mund të jetoni, por edhe unë të jetoj me ju, pra, ju përdor një ujtin, unë të përdor diçka që të nisim të jetojmë këtu. Pa. Edhe ato pajtojnë dhe jetojnë këtu. Jetojnë kështu. Pra, kjo është historia e shkurtër me asaj. Më pas e kemi edhe, mëndej ka fisi Gjurhum, ka e tu disa shekuj, mëndej me fisi një Hudha, ai Hudha e fisi cili ka thirë në paganizm, 5 shekuj me rathë, ku nga brezi 5, më thamë, para se me linjës për nga mesem, brezi 5, të themi, gjenata 5, para linjës për nga mesem, në gjyshi i ti i quajtur Kusaj bin Kilabi, a i e pastron nga këta paganët, edhe nisën të ndërhyjnë edhe fejt tjera në Mekë. Kështu vazhdojnë edhe jeta e Arabve. Pra Ismail i sëllëm është babaj Arabve, të i themi fjallë tjera. Ska pas kuni Arab atje, ma të fillojnë edhe. Pa, këtëri do duhe pak të talim të kështja e Qabes, e si ka ndodhet në Mekë. Që kur daton ajo në advent? Qabja e potencuam edhe ajetin më para prak, më thënë, fillim të programit, daton në për literaturë dhe shohëm edhe si është edhe objekti parë, meteori parë, të themi në tokë që ka ra. Allahu Gjellesha nuk thëtë meteorin, thështë shtëpithët, ku e thamë ajetin in e u alabajtin u dhjali në nasi, lëllë edhi bi bekket e mubarak në udhën lë almin, këtë thëtë ne për ju qabja pra është ndërtuar për njerëzit, pra, shtëpi e parë ndërtuar për njerëzit. Pra ka një histori të tërë të gjatë. Por ajo që lidhen me haxhin është se
pasi që Ibrahim i Alislam e la Haxherin bashkëshorten dhe Ismail Alislam, thamë edhe më parë, takon me fiksin Gjorhume kështu më radhë dhe nisin jeta, si më parë dhe jeta ka qenë më e gjatë, jo të si tashë. Ibrahim Alislam disa herë ka vizitu Ismail Alislam, disa herë. Dhe në një nga vizitat i ka thënë Ismail Alislam, dhe jemi të obliguar nga anë Allahu që të ndërtojmë një shtëpi. Nuk është problem. Edhe ajeti kuranor, pasi e ndërtojnë atë, pa shtëpin, pa qabën, se nësot e shonë, kanë përdor, Ismail Alislam i ka sjellë gur babajt vetë, Ibrahimit Alislam, dhe njëra nga gurët ka qenë dhe meqami Ibrahim që me atë është ngriti Ibrahim Alislam për ndërtimin e qabës. Kjo është hikmeti Allahu Gjeleshanu. Më pasi e përfundojnë, qabën është ajeti kuranë në suratul Bekare, ku thot, wa idh yarfa Ibrahim qawaita min al-bayti wa Ismail, rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Vazhdon ajeti. Rabbana waj'alna muslimina laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan laka wa arina manasikina wa tub alaina innaka antawwabur rahim. Pra ajeti para prakisht ishte thot, dhe kur ngriti temelet, pra ndërtoi Ibrahim alayhiselam dhe Ismail alayhiselam qabën dhe ju lutën o Zot prano prej nesh këtë. Pra edhe ne takimi si tradit, pra, të bëjmë atë pjesë të shpirtit, kur e bëjmë diçka, një punë të hajrit, o Zot prano prej nesh këtë punë që e këmë bërë. Qofë ki emisioni, qofë edhe gjëja e tjera, thjesht me qenë prano prej nesh këtë, pra mos le më të shkoj huq kjo punë, prano prej nesh këtë punë, këtë vepër. Mandej vazhdon ajetin që në përkthim do thotë Rabbana waj'alna muslimina laka, thotë na bën neve dy besimtarë të sinqert që do të vinë pasardh të bindur ndaj te, na mëso rregullat e fesë e kështu me radhë. Pra sot e Bekare mund gjejmë ajete të bujshme të shumta rreth ndërtimit të qabes. Kjo qabja ka është interesante se është rindërtuar disa herë, edhe pas Ibrahimit alayhiselam, edhe thon para pejgamberit alayhiselam, edhe pas pejgamberit alayhiselam, është rindërtuar disa herë ku një pjesë si gjysmë han ka ngel jashtë qabes, ku haxhilerët kur bëjnë tawafin nuk hyjnë aty se është pjesë e qabes, po jashtë asaj bëjnë. Kjo është një potencë të potencojnë diçka e cila është ngjarje interesante, një mesazh shumë interesant. Ibrahim alayhiselam kur e viziton shpesh herë Ismail alayhiselam, njëra nga vizitat shkon te shtëpia Ibrahim alayhiselam, pra burr plak, dhe e troki derën e hap bashkëshortja e Ismail alayhiselam. Dhe thot, ku është Ismaili? Thot, ka shku në gjueti. Po thot, me si e kalon jetën? A jeni të kënaqur me jetën? Si e kalon? Oh, çfarë kënaqësie, thotë. Jemi të varfër shumë. Zoti na ka lënë banësh neve. Zoti nuk na mbikëqyr hiç. Mirë. Thuaj Ismailit, le ta ndroj pragun e shtëpisë. E se merr vesh këtë mesazh. Dhe kthehet Ibrahim alayhiselam, kur vjen Ismaili se mbrëmje, thotë bashkëshortës, a pa diçka sot, a le vizitë kush atë? Thotë, po erdhni në plak. I shëmtuar, një plak i shëmtuar, dhe pyeti për ty, tha, për krasë të pyeti për ty, tha, si kaloni në shtëpi, me qka furnizoni? Mi tha, shpër, fukarallëk i math, qka të furnizojmë, për, s'kimi asë që, edhe së njëtujmë si gjduhet. Pa të tha diqka, në fund. Tha, po, më tha, ndroje pragun e shtëpis. Nuk je falimderit. Mesazhi asaj është të shkurorzojmë me ty, tha, se nuk je falimderus. Për të mirat që ti ka dhënë Zoti. Se ka pas të mira, por aja ka qenë bashkëshorte që i ka injoruar. Të ka të tillë të cilët nuk kanë kufi të thonë elhamdulillah. Gjithashtu vjen edhe një herë dhe i thotë, Ibrahim alayhiselam vjen të vizitoj Ismail alayhiselam dhe thotë, trokit derën e hapin një bashkëshorte tjetër. Dhe i thotë, ku është Ismail? Edhe i thotë, gjueti, edhe ajo thotë, gjueti është. Po më pas, me qka kaloni shtëpin? A hecën, më thënë, a keni dhe një dertë diçka, thëtë, elhamdullë a Zotit. Që gjë është në regullë, po ka dertë, që të shtëpi, ka dertë e vete, po edhe ne e kalujmë, me nëndësi është ta falendurim Allahun. Mirë, thu Ismail alayhiselam, le ta përforcoj pragun e shtëpisë. Edhe kur kthehet, pra fjalët e njëjta, e thëtë, kjo është e që do tjetë. Pra do të nëzirëm një mësime, kjo ka ndodhë, që ka ndodhë kjo. O është e vërtet, nuk është e vërtet. Pra ka të zënjë të vërtet në Kurani,
por ne, nëse nxjerrim një mesazh nga kjo, mirë, nëse nuk e nxjerrim, është topsi për ne. Pra, haxhi në vete janë lëvizjet në haxhin simbolike. Për shembull, hutja e kuralecave, mbytje shejtanit, po ti nuk mund ta mbytyesh shejtanin se shejtani me vete mba. Nuk mund ta mbytyesh, ajo është çështje simbolike. Për shembull, sufit në libra të ndryshme, sufit që po të cënë më parë librat më kryesor e kanë këtë hudhin e kuraleseve 7 herë, që e thamë për shembull, e para është pëlqimi vetes. Pra, ta mbytysh apo ta hudhish, ta ignorosh pëlqimin e vetes. Një vesi shumë keq. Ta pëlqej unë jam më i miri. S'ka as i unë. Kjo shumë keq. Kjo shumë keq. Kur ulesh dikundi e ndjesh veten të zgjedhur, kjo është mëse shumë keq. E para, e dita. Pra kur i ditë ti themi, krylartësia. Është pëlqimi vetes që është krylartësia. Gjithmonë krylart. Kjo është mëdhet shumë keq. E treta, syfaqësia. Pra e bësh diçka ta shon këtë të tjerët. Do të thënë me daull e bën atë mirën. Ndal nga Allahu e sheh, nuk ka nevojë ta shon të tjerët. Guri katërt i themi, është haset, smira. Xhelozia është diçka tjetër, smira është diçka tjetër. Xhelozia e ka dobin e vet, për shembull, pejgamberi sa thotë mund të xhelozoni në dituri dhe dhënien e sadakas. Ai ka dhënë sadaka lumt më shumë. Ai mëson edhe do të pse më shumë. Pra në të mirë xhelozoni. Ama e smira është, a i mëson? Jo, atë të ta pengojmë që mësë mësoj, nuk ka lidhë unë që ka bëj. A i punon, unë të ta ndali atë, kjo është zhvilluar të këne fatkeqësisht. Kjo është shumë aktuale. Kjo është, më thënë, ne vim nga populli, të bëjmë të bëjmë i realt, vim nga populli, edhe nuk imi të zjedhur. Kjo është shumë keqë mesin e njerëzve. Më thënë, spaku nuk të ndihmon, barim le të të mështë të pengoj, le të që të mbanësh. Kjo, më thënë, më ndihë, kur tjetër, që ka thëmi, mlefi dhe dhuna, lidhë me atë hasedin, më ndihë formon mlef bon, pëse ti i sukses shumë ose ke pasurje për diçka tjetër? Kjo është smundje, me edhe të smundje e kohës. Pik tjetër, dashuria ndaj postit, më dashuria rënd ndaj postit, si e si të bëhet dhe një kryetar dikundi, i pengon të qerët, nuk ka lidhja ka bërë shkolla, apo e meriton, a ka gjutë huaj, kështë më radhë. Ti pengon tjerët, shu vetë të vjen atje, kjo është dashuria ndaj postit. Dhe guri 7 i themi, dashuria ndaj pasurisë. Me doje mos të fitoje pasuri, kinsë të ta marrën vete në varë, por islami obligon një musliman të punoj, të mos ngell i varfur, të mos ngell dorën të ta shtrinje të kush. Këte e ignoron islami, do të punoni, për punoni si kur do të jeton 100 vjetë, dhe bëjnë i badet, lutin e Allahun, si kur do të vdesni në atë moment, sot apo nesër të i themi. Kjo është mesazhi kryesor i islamit. Po, kjo është më dhe njështë çështja e haxhit, të besoj që e kanë kuptuar po, e shikuesit. Kalim të ashtë pjesa tjetër që është shumë e rëndësishme gjithashtu përsa i përket këti drejtimi. Flasim për prerjen e kurbanit. Qarë më të thoni diçka më tepër në lidhje me prerjen e kurbanit? Mundohem të themi diçka fjalë shumë të thjeshta rreth haxhit, esencës saj, dashurisë ndaj haxhit. Kurbani gjithashtu është një obligim të kategorisë vajib, që i themi ne. Pra nuk është katë tjetë thubut dhe katë tjetë dilale, por edhe vajibi është një obligim, por jo farz, në kategori e dytë është. Termi kurban, pra fjala kurban, termi kurban do të thotë afrim tek Zoti. Si afrim, ne therim afrim, po afrim është tek Zoti. Afrim. Të afro është tek Allah i madhërishëm. Allah i madhërishëm në ka bërë neve obligim, në ka bërë neve obligim kurbanin me disa dimenzione. Dimenzioni parë është afrimi ndaj Zotit. Dimenzioni i dytë është edhe ushqimit, këtë nuk e mohon askush. Pra, edhe atë ushqimin e ka bërë në formë të ibadetit. Muslimani e ka çdo gjë me ibadet dhe sevap. Besoni, çdo gjë muslimani është në sevap. Gjithë puna, si punë është në sevapin vet. Punë sevap kanë punë. Por vaj çfarë punë fiton? Çfarë punë punon dhe si e fiton paranë dhe si e harxhon? Kjo është diçka tjetër. Andaj, kurbani në tërësi është afrim tek Allahu xhaxhan. Kjo është mesazhi i saj. Po, do të ja pak ndalem tani tek çështja e historikut të punës së kurbanit. Domethënë, flasim pak për ngjarjen në mes të Ibrahimit alayhiselam dhe birit të tij Ismailit. Pikërisht po. Ajetet të cilët flasin rreth kurbanit e kemi një surë Kauther, të cilët si fëmijë mësojmë se është surë e shkurt me tre ajete fërmohet, ku thotë Bismillahirrahmanirrahim, inna a'tayna kal kauthar, fa salli li rabbika wanhar, inna shani'aka huwa al-abtar. Thot, Allah, ne të dham ty kautherin. Kautherin është një burim, në të thime botës tjetër, mësime dhe të,
Të dham të shumë të mira, mami me thanë. Të dham të shumë të mira. Ashtu si Allahu neve na ka dhënë shumë të mira, këtë nuk mund ta mohojë askush. Dhe vazhdon ajeti ditë. Fesalli li rabbike wanhar. Dhe fal namazin. Prit Allahut, gjithashtu prej kurban. Fesalli rabbike wanhar, inne shanike huwa al-abtar. Me të vërtet, ti nuk je farë sosur, ti themi, se pejgamberi s.a.s. nuk ka pas djalë. Është një smundje tjetër e popullit tonë. Me të vërtet është një smundje tjetër. Kur ka djalë, e ndjen veten të respektuar tek Zoti. S'ka të bëj as pak. Ka 2-3 vajza, e ndjen veten të nënshmuar. Kjo është katastrofë e madhe në mesin e popullit tonë. Me të vërtet, sa sheku i kalojnë, si nuk mund ta perceptojnë këtë gjë. Gjinin i përcakton vetëm Allahu i madhërisht. Jo nga ajo që si ti e meriton, s'ka të bëjmë atë. Caktimi i Allahut, dëshirën e vetë Allahut. Kjo është krejt ajo. Për atë, pejgamberi sa se nuk ishte djalë, dhe i thanë, lere këtë. Së bëhet asgjë këti, si, dhe ti mbyllet o gjaku këti shpejt. I kanë thënë, Nadir bin Ukbe, sa që e di, një njeri ka thënë, lere këtë person. Dhe pejgamberi sa pa preket pakë. Dhe Allahut që leshanë thëtë, jo ti, jo. I në shenë huvele pëtërët, ata do t'jene farsosë, ti nuk je farsosë. Dhe nga ata persona, nuk ka, edhe se kanë pas shumë djemë, nuk ka pas as pak njerës të se do t'a vazhdojnë brezë, janë zhdukur, rrgjatë, janë zhdukur dhe familjet e tyre. Pra këtu ajeti kusht, ajeti dytë është, fesal rabike van har, pre kurban, pra fal namazën për të Allah dhe pre kurban. Si t'i këthemi historiku të kurbanit, kurbani është një, histori, gjithashtu shumë fete kanë këtë të zhvilluar. Daton që nga Ademi a.s. ku në mes Habilit dhe Kabilit ndodhë një përleshje, ti themi, për martesën dhe Allah urdhon që të presin kurban dhe kujtë të dhërojnë kurban, kujtë i pranohet, ajo është në drejt dhe kështu me radhë. Mos ndalëm atje se është gjatë ajo rasti, pra nga ajo moment daton. Por, atët se në kurban në kemi sotë, daton nga koha e Ibrahimit a.s. Ibrahimi a.s. ka qenë shumë isprovuar si pejgamber. Pra, jetën e ka historinë, është një histori këndshme kur lexohet për Ibrahimin a.s. Njëherë kur vjen në Mekë, pra, potencialin edhe më parë, disa herë ka ardhë, njërë nga të që ka ardhë, e shef në andër që ta pres të therë djalin e vetë. Nuk mundet. Përse i të nesër e shefat një të në ndër. Ndërët e pengamberve janë të sakta, janë një loj shpalje. Pengamberve se më thëtë, kur kemi mësuar edhe për lojt e shpaljeve, edhe ndërët e pengamberve është një loj shpalje. Përse i shef edhe natën e tretë, edhe i thotë birit vetë, unë, Allahu Gjeleshan më ka obligu mua që të presë për kurban të ju. Më lejon e të lezuj ajetin direkt, që është, se ka dhe është ajeti gjatë, jo arabisht, vetëm shqivë të lezuj. Dhe kur arriti djali, që së bashku me të Ibrahimin të angazhohet në punë, e Ibrahimi tha, o djalim, unë kam parë, pra jam urdhruar me ëndër, që të presë ty. Shiko, që ka me ndonë? Pra Ibrahim Arisam i thotë, djali, që ka me ndonë? Unë do të presë ty, ti që ka me ndonë? Përgjigja, normal edhe ka qenë pejgamber, por mesazhi jonë do të marrim nga kjo, për urdhat e Zotit. Se nuk thotë diç tjetër. A është urdhë nga Zoti? Po. Si tha Haxheria, a është urdhë nga Zoti? Do të ngelin shkretir. Po, patjetër, po. I thotë Ibrahim Ismail alayhis salam. Tha, o baba im, puno atë që të urdhërohesh. Po. Ja e veti, e fal ma tu'merun, se të gjiduni inshallah minas sabirin. Mua do të më gjish nga të durimtarve. Pra këtë rast do ta durojmë. Rirahat. Pasi është urdhë nga anë Allahut. Kjo është një shok për babajnë, dhe si mundet. Andaj e merë Ismail a.s. me qonë me pak më larkë. Tash më ndajmë dhe detaje si e ka marë e ka lithë, kur Ismail a.s. mi ka thënë, mos më lithë mua, se turpë është për para me lekve. E kështë më radhë. Dhe këta që i të reguji kënë simboliki, mesajë që të rëkundi. Mesajë që të rëkundi. Dhe nisën të atherë, kur moment e shef Gjibrili a.s. arin me një tash që i themi ne. Kjo është ajo sprova që e fitove nga anë Allah Gjeleshon. Vazhdojnë ajetet, më pas, sotë safat nga ajeti 102, vazhdojnë, ne e thirem atë, o Ibrahim, ja Ibrahim, Allah e thirë, o Ibrahim, dhe
ti tash e zbatove ëndrën, ne kështu i shpërblim të mirët. Piki vemi kësa, dhe të vazhdim më pas. Nëse Allahu të thot ti bën sabër, nga do një shpifje, nga do një mundim, nga do një dikush tjetër, qof i largët, qof i afër, bën sabër, thot, sprovo është rëndë, bën sabër, se Allahu vetë këtë e garanton, ne kështu i shpërblim të mirët. Vërtet, kjo është sprove qartë. E shon këtë njëzën është sprov, si nuk i bën, nuk ke lidhje ma të, nuk ke fare të bësh ma të rastin. Si mund të apresisht gjallin? Dhe ndajti ne të lam përkujtim të mirët e popujt arshëm, selam past Ibrahimit. Kështu vazhën ajete më past. Pata dëshirë të lezoj direkt nga Kurani që është e jo me shpjegime. Andaj, qëllimi i kurbanit është të arrim devotshmërinë tek Allahu xhaleshanu. Shikoni Allahu çka thon Kur'an. Lenjen ala Allahu lehu muha wala dima wala kin ana lu taqwa minkum. Nuk shkon tek Allahu xhaleshanu as gjaku as mishi, por shkon ajo takvalloku, at binçmëria. Si nuk shkon as gjaku as mishi. Dikush pret dele ti thimë po dash me një çmim shumë të vogël dhe sa mund të ketë gjak, ai sa mund të ketë mish, dikush pret një kurban shumë të madh. Ka marr disa qindra euro, ka marr apo disa mijë euro, ka marr edhe ka gjak shumë mishat, ai do të ketë më shumë sevap se ki i vogli. Jo, tek Allahu nuk është ashtu. Ai mund të ketë më shumë sevap. Binçmërinë ai pronari i asaj të që ka pre, më thani, besimtari, mund të ketë binçmërinë më shumë të Zoti se ai që ka kurbanë më të madh. Tek Allahu nuk shkon. Jesin poshtë gjaku dhe mishi. Poshtë binçmëria tek Allahu. Pra kjo është një urtësi e madhe. Dhe vazhdon ajeti tjetër këtë të kul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Sa të thuaj namazim, jeta ime, vdekja ime, kurbanim është vetëm për Allahun xhaleshanu. Pra gjithë me fjalë tjera, gjithë ato që e bëjmë është vetëm për Allahun xhaleshanu, nuk kemi për dikë tjetër. Vetëm e vetëm binçmëria. Jeta jon nuk është gjithë simbolike, por ka shumë çështje simbolike që ta fitojmë binçmërinë e Zotit. Për shembull me agjërimin, nëse nuk fitojmë ne nga agjërimi atë ta përmirësojmë gjendjen tonë, është e kohë që kemi ngel të uritur. Kjo është qëllimi kryesor nga kurbani. Pra është afrimi i Zotit dhe nuk shkon tek Zoti as gjaku as mishi, por është një binçmëri që shkon tek Zoti. Sa i bindur tek Allahu, aq do të ta gjenë shpërblimin. Edhe diçka tjetër, në botën tjetër, ata që kanë therë kurban, të gjithë kurbanët do të dalin në shesh, do të vinë. Këtë më ke therë, kurbanët thëtë, mua më ke therë për ditë Zotit, mua më ke therë për ditë. Kretë kurbanët do të vinë edhe do të ndihmojnë në ndërmjetësim të ka Allahu Gjeleshanu, pra si sevap, në kontekstin e sevapve. Thotë për nga me e S.A.S. Lidhe me kurbanin se me dërthet është një afrim i cili i pashoq në atë dimenzionin edhe ekonomik, edhe ushqimor, edhe binçmërisë, ti themi kështu shkurt e qartë, po. Po. Në fakt tani do të pak ndalem tek një çështje shumë e rëndësishme. Çfarë duhet bëhet me mishin e kurbanit, edhe njëkohësisht ata që nuk kanë mundësi të prejnë kurban, çfarë duhet bëjnë? Rreth mishit të kurbanit, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam kur pret një kurban dhe i thot Aishës radhiyallahu anha, Aisha merret me mishin dhe shpëndan një pjesë mishit të fshinjëve dhe dhe aja ishe dhe të qka shpërndave për ne? Thot për ne, qka ka mish për ne? Thot për ne është këtë kjo, e kom shpërndave të një pjesë. Jo, atë që e shpërndave është për ne. Atë botën që dhe ta shohëm ne. Këtë dhe ta hamë dhe dhe të ngellë, vetëm përsi ushqim. Dhe ajo është për ne. Pra, kurbani do të shpërndavet një tre pjesë të ndajmë, një pjesë do të shpërndavet. Musliman i mirë e shpërndan një pjesë. Pjesën e ditë. Pra, një pjesë shpërndan të afrëmve territorial të i themi, fëqinjëve që janë, një pjesë e shpërndan të afrëmve nga gjaku dhe një pjesë e ngel për vete. Barem spaku një pjesë në ta shpërndaje. Nëse nuk shpërndan asgjë muslimani, më thënë ai pronari që i ka preja kurbanin, vetë që nuk i themi se s'ka kurban. Vetë se nuk i themi, më thënë. E ka preja, Allah i shalli abaf kabul, por aqelam. Pa tjetër është të shpërndajmë. A ka më mirë që të fitohen, përfitohen zemrat e njerëzve? Me një dhurat shumë të vogël, dashë se ke mish, pranoje dhuratën e mishit. Të ka dhënë dikush si sevap, pranoje edhe atë.
ndasje e ke prerë ti kurban. Pranoje, është një dhënje e dhuratave e forcojnë dashurin mes njerëzve. Kjo është shumë e qartë. Diç tjetër, ata që nuk presin kurban është interesant, pejgamberi s.a.s.m. ka thënë, pejgamberi s.a.s.m. ka prerë dy kurbana njëra me një rast. Dy kurbana, një ka prerë për vete, dytën e ka prerë për gjithë ata që nuk kanë pasuri për me prerë kurbanin. Pra, edhe kurbani është një obligim që ka dhe dimension ekonomik, ti themi. Pa. Dhe çfarë do kishë shtuar diçka për në fund, përpara se t'ju falenderojmë për prezencën? Si fund, dua të shfrytëzoj rastin që t'ua uroj festën para prake të Kurban Bajramit, mbar muslimanëve, pa besimtarëve musliman, kudo që të jenë. Enkas haxhilerëve tanë që janë në haç, Allahu inshallah pranon haxhin dhe kthehen ashtu si thotë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, al haxhul mabrur laysa lahu jazan illa janna. Të haxhi pranuar nuk ka shpërblim tjetër pos xhenetit. Dhe them urime festën e Kurban Bajramit dhe inshallah takohemi në emisione të tjera. Ju faleminderit që më dhatë mundësinë që të shpreh disa fjalë. Dhe ju kërkoj falje nëse kam gabuar dikund. Faleminderit juve, Zoti ju shpërbleft për mundin dhe për fjalët. Faleminderit. Pra nderuar, ishte kjo rubrika me të ftuarin. Ju vazhdoni dhe më tutje të qëndroni me ne.